Ky është kryqëzimi i rrugëve Ibrahim Kodra dhe Durrësi në Shekuj në lagjen numër 14 të qytetit të Durrësit. Infrastruktura e këtyre rrugëve të kthen vite pas në kohë. Gropat plot ujë dhe balë bashkëshoqëruese të përditshme të banorëve të zonës vështirësojnë kalimin në këtë aks, qoftë për qytetarët, ashtu edhe për drejtuesit të automjeteve. Banorët e zonës ankohen se këto rrugë lagjeje kanë vite në këtë gjendje dhe se askush nuk ka marrë përsi për shtrimin e tyre, përveç se kanë dhënë premtime boshe në kohë fushatash. Gjene rrugës pas në Afganistan këshu jo. Kemi bën 20 vjetë që kemi ardhë tu. Groba, si që shifni vetë. Thonë se do vëmë dorë, kanë bojnë të sotë tu. Tjetën se dim se që do bojnë. Asnjëherë nuk kanë ndërhyrë për ta rregulluar atë. Në prak votime shullë dhe makinë dhe, nëjë makinë zhavorë, sa me kry radhën, edhe i. Rruga cap sopash, kalamën shkojnë në shkollë ditë për ditë, një shtullë për faqet zesë. Se të zojnë dim një botë. Groba me ujë. Po, jo duke dhe si është, nuk e që e shë vetë. Ashtë investun një ndo një herë në të zonë? Do vistu disa herë shumë, një zhavorë një gjobë. Ashtë një herë nuk është truar me asfalt? Jo, kjo nuk është truar me asfalt, gjerë aty. Kur bie shi me zër kalohet? Nuk kalohet. Ma skandal më qosh nuk ka. Ja, si që shi një vetë. Kja lagja Ibrahim Kodra këni, ja. Rruga Ibrahim Kodra e ke më në fund, ja. E njëta rruga është, ja. Ma skandal që është, nuk ka përse ku qkojnë më mundi. Këtë pesnit, kishin pak në... Mos i bojmë kucët me barës e me pensionistë. Po të hezim të amon, që qkojmë kucët e rreth i vitë. Po jashtë kënë tre mujë. Kaqë. Ka ujnë që rinë? U të shirë rrugë gropa shumë, kanalizime për toke, me nërë banjën se këtë qoshë, me gropë. Gjatë këtyre 8 viteve nuk është investuar? Jo, vetëm kja rrugë të prej këtu, rrëthi 4-5 metra dhe kja rrugë të. Tu asë aciloj festimi. Shkozeti njihet si një nga zonat më problematike në qytetin e Durrësit, përsa i përket infrastrukturës rrugore. Situata rëndohet në ditë me shi pasi rrugët përmbyten për shkak të mungesës edhe të kanalizimeve.